të përshkruhet në fjalë dhimbja që ju përballoni çdo ditë e jo vetëm sot është në fakt e pamundur. Prandaj jam këtu në emër të gjitha institucioneve të Republikës së Kosovës dhe në emër të gjithë qytetarëve të ndajmë dhimbjen me ju dhe t'ju themi që kur nuk do të harrojmë, por edhe kur nuk do të falim për krimet të cilat janë kryer kundër popullit pafajshëm të Kosovës. Edhe sot 60 nga më të dashurit tuaj janë në mesin e të zhdukurve me dhunë, njësoj si kurse edhe më shumë se 1600 të tjerë anëkën të Kosovës. Kjo mbetet një ndër plagët më të thella të hapura të vendit tonë dhe me ngulm e me vendosmëri do të bëjmë çmos e nuk do të ndalemi asnjëherë së kërkuari që të zbardhet fati i tyre. Sepse paqja e qëndrueshme jo vetëm në Kosovë, por në gjithë Ballkanin Perëndimor, është i mundur vetëm atëherë kur zemrat e nënave të gjejnë qetësi. E zemrat e nënave të Kosovës ende nuk kanë qetësi. Plagët në zemrat e tyre janë të thella e të hapura, sepse mbi 1600 qytetarë tanë akoma janë të zhdukur me dhunë. Lufta për lirinë e Kosovës ka qenë luftë e drejtë, ka qenë luftë çlirimtare, ka qenë luftë për të mbrojtur pragun e shtëpisë dhe për të çliruar trojet tona. Prandaj kjo është e vërteta e vetme. E vërteta e Kosovës është një vërtetë për një popull që ka sakrifikuar gjithçka për lirinë që e ka sot.